edhe sot kena dal në peshkimin e troftës në lumi nivër. Është uji pak i madh, po është një kohë gjatë që nuk jenë të janë alë ujen hiq. E ka gjasa që më aktivizu edhe në ujtë malë. Ja, i rakëm një. E rrëkëm një troftë është e mirë.
Vilket säsong jag tror ofta är ett par niver. Mal schei.